Theater in Brüche und nun kommt nicht Gott in diese Quarantäne, bei Schule. In diese Situation. I kam bot disa kovera, dhe më pregaditje të përfundimit të koverave dhe kam gë jenë fantastike, jenë shumë të bukra, mendoj që ju kam ju pëlqyë dhe të tjerve, edhe shpesej që shumë shpejt do të realizohen edhe projektin që e kam mendu të realizohet mirë, edhe të presim andej si po pëlqyët, si po pritet.